Ajo që kam e dhe që e ka sjell dhe viza në vendosje në politikë në Kosovë, është që nuk ka leju politika më përfesu të përfaqësimi dhe dëmjetësi, por e ka zgjeru të koncepti politikë, vizioni kërtarë dhe klasë aksioni publikë. Mos me leju që kjesh në politikë, për disa interesat në dushta dhe në mënyra pashkurëtër, po ta kishtë një koncept të cilën e përfasën, dhe lajë koncept në tjetë politik, jo koncept biznesi ose koncept klion. E dyta është pra që ta kemi një vizion komptar, të mos e mendojmë vetëm qytetin tonë ose vetëm Kosovën, po ta kuptojmë që jemi 7 milion Balkan, po shumë se edhe dyfish në kësaj në përbot dhe gjithë me ndojmë për gjithë shqiptarë sepse gjithë jemi shqiptarë. Dhe treta është që të mos lejojmë që demokrasia të reduktohet demokrasin të fajsu se ku na votojmë njerën 4 vjetë e masaneja të tjerët që zgjedhëm, zgjedhëm për neve për shdo dhe të 4 vjetë tashme veri kur vinë zgjedhë dhe rejë. Aksioni publik është vullneti pa nërmjetësu. Pra këmë të nuk pretë që në zgjedhjet e ardhshme ta thua fjallën tënde ndërkohë që ka kapju pesme ma që ka të ndodhë sot e dje që të ndodhë dhe nesë. Së fundi e kena bo alternative në qeverisë në sërën ka 153 pashe a 4 në 20 kapitull në 3 shtyva. Në mënyrë organike me përpjekur me lirë, shtetin shkëdemor, shtetin social dhe shtetin së drejtës. Duke konsideruar që edhe si shtetit i Kosovës, por edhe si kom shqiptar në Balkan, demokracia shumë e rëndësishme, por pospatë ekonomia dhe ushtri, atëre demokracia në vetët në rast të matë një fjallë e bukur në njëtë, e realisht edhe keq përdorur në praktikë. Pra ndaj, mendojmë që edhe Kosovë, edhe Shqipëria, edhe shqiptar në Balkan, du të akin një ekonomi të kushqesh në sekon, edhe du të akin një ushtri. Gjdo shtet normal, gjdo kom normal e ka ushtrinje vetë. Tash, njëherë dikush pa të thonë që vetë vendosja më rrët që Kosova, Shqiptarët në posë ushtri, po kohëllët e tjerë që s'kanë ushtri. Anë që s'ko ushtri Kosta Rika. Ne isë dhe si Kosta Rika s'po dojmë më bona. Pra që jetë një shemë po të grunë që s'pas ka tash në më bojë dyti për të tezit. E kom fjallën që është ndërkomtarizum që është e Kosovës, edhe mas një kërkohet të mru si maj vogën i përbashkët, nëse një shtetë gjimë të dikun që s'na pas ka ushtri, nga po të është ka në qenë gjimë. Por, besojmë pra që fuqia është të ekonomia e bazuar në problem, dhe të kushtrija cilë është komptarë. Na e dim që Shqipëria ka hynë në NATO, mirë po, ma shumë ka hynë në NATO si teritorë, sa së ushtri. Kosova në onë tjetër e ka forës në sigurisë Kosovës, me 2500 pjesëtarë marë në atëm të lejtë, dhe të kjo kombinohet me ekonominë e Kosovës që është e mbërkryrë të i forë, dhe 78% budgetit i marë në kufi, si në mesin, prej dërganove, ka lëzën që shteti Kosovës është shtetë i thjeshtë, pra ndaj i dojë. Shteti fuqeshëm është shteti sofistikuar. Shteti fuqeshëm e ka ushtri në kufi, budgetin e mbjellë për brendë atë vejtatimeve në të ardhuran, këtim, këtëmëra, është në Kosovë është në kumën. Ne mbjellën budgetin të fi, nërgaq atë që e quaj mështri pa qene ti dhe kemi në përgazerë në atë të të nërë. Gjithë gjithë dini që aktualisht po zhvillohet dialogu me Serbi, i cili për rezultat në një frasësion e këbërshësie të unë e më shumë në Serbe, që është emër tjetë për autonomi, për një loj republike të vjetë Serbe brenda Kosovës në gjajshën si kusën që Serbia ka në Bosni, e cilja ka në abo shtetë jo funksional, dhe duke qenë shtetë i dobët, rëzikojmë që pak të ishëm në bëjë shtetë i dëshkuar, sepse në ndërkohë jemi shtetë i kapën. Ka partia në pushtet, është sërbë pushtet, dhe pse i ka i gjetë pas një asë dhe vendosi, ose e ka programin apo politikën në të një, po përshak se ka organizatë në të
edhe pse ky organizator është kriminal. Kriminalet janë të fuqishëm edhe vetë faktin që kanë rrimë të veprimit. Dhe zgjedhjet i kemi në atash në vjeshtë lokale, parlamentare i kemi ose ato në vjeshtë ose në vitin ashëm, na nuk i kemi dhe me në shupe, nuk i kemi dhe me në mundohim që të rrugë e zonë, kena me zë drejtë, po dhe jo për një menër drejtë, për për pjetë, edhe gjithë aktivistë të vendosë se din që pas një herë në pasurohme të politikës. Do të mbojmë konsistente diskursin tonë, një të fjallë të themi në për të bimë, në ndërkomtarë, në protesta, në parlament, në televizion, dhe gjithashtu, me ndojmë një këty edhe idealin, edhe moralin të politikës, që dhe tëtë me qenë modest në popullet tamë, dhe ka që parim borë me këtë të tjetë. Dhe Johana Sia të sush po sot në Kosovë, ku popullet politikoni që të nëmë, dhe ka që rezultatë në kontorë më dhej, aty të regonë modesti në më të këtë popullet, duke e tartuar shtetë e duke këtu në kërëndë. Na besojmë që arsye pse Bashkimi Evropian i bën çdo bisedim, shkopi kryesor është po dëmja marr Rusisë së mirë. Serbia është fëmijë i vogël i Rusisë. Bele edhe në letërsinë serbe, kulturën serbe, ata e quajnë Rusinë nonë. Do të kanë pa fund poezi, tregime, ma dhe poezinë e kanë ndibat të stërgjisë ku e qurin së gjimë nërë. Edhe gjizja e shtetit sërë, edhe rritja ti e ekspansionit ti në Balkanë Sremës, në parë dhe në Balkanike, ka qenë rezultat e koncesioneve të kalendërisë Osmane ndaj Rusisë Cariste, dhe kësisoj Serbia gjithmonë ka luajtur rolin e vleglës Rusisë në Balkanë. Ta është Rusia, është ma e fuqishme me Putinin se sa me Jelcinin, edhe natyrisht që Bashkimi Evropian është interesuar me dëpsu Rusinë në Balkanë. Këtë zyrtarë dhe në kontarit në atë. Në edhe ju kuptojmë edhe pajtojmë në këtësisht me dëpsime e Rusisë në Balkanë. Ne po nuk duham që pasoj e kësa e tjetë forcimi i Serbisë në Balkanë, sepse qëmimin për këtër të panguajmë në efqinjët e Serbisë, jo ve Shqiparët, për dhe Bosnjakët e Balkanë. Problemi është që këtë gjithë temi vesh në. Na jemi këta që jemi, jemi ka që sa jemi, edhe sigurisht që ka morit le vizja vendosje, por sa ma shpejt që morit le vizja vendosje, që është ma mirë është përkej popër. Po të hukë dhe vendosja, këna hukë vesh në. Po të fitëm dhe vendosje, pak tuk e këtë. Se na fiturë nëse këna në me në mojtë përdishtë. Nuk është këna vyjë fiturë e të vojtë. Pandaj, kështë qenë shumë një që e mundësit e juja, intelektuale, qytetare, në Kosovë, në Mërgak, sa ma shumë të flisni për politikën kombëtare, për vetë vendosje, sepse besoj që ma shumë punë do të thotë ma e shkurt rruga dhe të fitore. Ne do të qëndrojmë dhe me datën 8 qërëshorë në ashtu të bashkuat Amerikës, përveç se një gjerë dhe t'jemi edhe në Washington DC, në Boston, Worcester, Dallas, Detroit, edhe Chicago, do të mojmë të bine, do të kemi disa takime në kongresmen e senator. Gjithashtu do të kemi në gjeratën Cornell, Harvard, në Georgetown, në Columbia, edhe në SAIS, John Hopkins. Jemi të interesuar që takojmë bashkabetarë, të fa të regojmë se kush është vërbëndërësja, sepse ka aqë shumë keqin të kërtime e keqë kërtime për ne. Porësia jonë për mërgatëm, në të rrë pasisht për i reformave që ju i personi e njeni ma mirë se na, është që gjithë ju që jeni student, hynin organizatë së në të. Edhe në dikoni aty për qashtin e kombit qëtëtanë në Balkanë, për historinë të unë, në Kosovën, për Shqipërinë, për Shqipërinë, në nështë të rëndë në mëjësi, në ljudin për shërës, qëmëris, në shkak se ata të cilë kanë okupu troje shqiptarëve, kanë shumë interes në të hapë të njështë të shqiptarëve, edhe në mëmbaj gjenë në diskurse në Balkanë, dhe cilë është parë që e vrishë, po
të sësim kërës shqiptarë. Të gjithë ju që jeni punëtor, na e kishë më inkurajur me hini për sindikatët, edhe aty me ndikon aqë sa këmë në të herë kur fitët për që është të ndërgëmëtarë, qëto herë kur ndohë dhe që kanë Kosovë, me të rëmitë, në Shkupë, sepse konflikti me Serbinë nuk ka më fundu, në edhe sëllë kemi konflikt, në të kaluar e atës kemi poshtu. Përndaj, që është mirë që sa më shumë njerës tjerë të informani për tretetin për me, sepse që në shka këtu në përmënë njerës akoni shumë, për në tonë se për fjallë si dhe vendosti për kontrolën së popullë dhe kamë shqiptarë. Gjithashtu me nëjnë se është me nësi që tjeni sa më shumë aktiv për qështë të Kosovës, në për medjet atje dhe gjithë herë ku dhe shkani për pushime, qofë Shqipëri, qofë në Kosovë, sepse u përëtëm që ju edhe e kemë mundësu luftën qërintare, për në të njëtë në ko edhe jeni kusht i pasi socialis. Në gjithë kishë pas luftë pa ju, dhe sësë kishë pas pasi pa ju. Jemë dikon dhe zyrtarisht 610 milionera në vitin 2012 që kanë hinë Kosovë prej Margatës. Shumë peshë më i madhë është shqipra e vërtetës sa kjo zyrtarë. E Margata është e përjashtuar edhe shqie vetëm si bëjnë e kolla. Na besojmë që nuk e kemi vetëm paratë dhe muskujt të rëndin, po e kemi edhe truë. Sot studentët dhe akademikët matë një njëtë nuk e kemi në Balkan. E kemi jashtë Balkan. Në besoj që aje është një potencial i malë që dhe duhej të vinë të shprejtë për gjithë kondin. Shtetë të bashkuat Amerikës e kanë posë që mbrimin tradicionalisht ma të avansuar për shqiptë në Kosovës, e posë aqërisht në dy momente të transishme, të qlirimi i vitit 1999 dhe të shpallje pavarësisë në vitin 2000. Këtu, sërish është një kontribut i jashtë zakonshëm i bashkëvetarë dhe tonë, të cilët kanë ndiku shumë edhe në Kongres, edhe në Senat, edhe në Departament, edhe në Departament Mbrojtës, edhe në veç shtëpinë e barë, që shtetë bërkët Amerikës në posa që mbërim që kanë posë për Kosovën e në Shqiptarë. Na e dim shumë zyrtarë Amerikanë, qëfar që mbërimi kanë posë për fillim, edhe qëfar që mbërimi kanë posë për disa mundë dhe pas disa për të. Këmë në kërë vetëm rezultat i situatës të teren, kështë rezultat edhe i mërgatës të. Na nuk kemi që është një falimberu, e një shprejt në një një njësë, që është në një anë, kështë e pa mundë, ka kontributit pashmërshë. Dhe në anën tjetër, besojmë që shpërbimi dhe tjetër vetë në kërë kërë tjetë fitore apo. Dhe fitore në kërë, në kërë në kërë që shqiptarët në vitë ambicit. Dhe është dëmës dëshme, nësë më knaqë me papërë. Me nga pa thonë dikush, para 25 vjetë, që prishë të Jugoslavijë, edhe Shqiptarë të Malizi njësin ma keqë se që kanë qenë Jugoslavijë. Shqiptarë të Gjimë të Shqes njësin ma keqë se që kanë qenë Jugoslavijë. Shqiptarë të Macedoni njësin ma keqë se që kanë qenë Jugoslavijë. E Kosova dhe dhe një përkësi, e cilë s'ko asin dhe grejtë e territoriatë, që s'ko është të ka asoritet për shak se nuk ka institucione që janë instanca kresore dhe dëmarës dhe nuk ka asë zhvëllim ekonomik për shak se ka kësi privatizimi të egra përzit, nuk ishë pas politikan që i thot drejtit kontor e ishë pranu një sërbësën. 25 vjetë në vonë, për mirësim ka vetëm teritorin e Kosovës, e mas shumë të e kanë pardu në qmimi, ata të cilët me dhe jashtë Kosovës e jashtë Shqipëris, e kanë kontribu aqë shumë për balastimit të dyre. Dhe bashkë nuk është këndesh në alpirën dhe sjena në një shtë të fjellëse, sepse ata kanë me ure mas shumë. Dhe vizion dhe vendosi mos e konsiderojnë që është e neve aktivizmë. Konsiderojnë që është e juja, edhe që nga duke me qenë në shërpim, qasoj që është program një një koncept një një, e cili sërish është një program një koncept që një këna shpikin. Unë nuk umë qenë një lindu në vitin 1968, kur dhe në mojë demonstratë në Prishtinë dhe parullat për sërë dhe qenë një. Unë nuk umë qenë një një. Këtë që të që këtë të vizirë në, këtë që përshkru një nga, nuk keni dhe treja, nga vetëm për
regarde-toi les zones, dis-toi que tu es dans l'artiste. Parce que du coup, j'en ai les uns de l'endroit aussi, mais je ne peux pas tout prendre les fois. Je pique et je les sois. Però, no, non può due in pratica, diciamo che il bisogno è quello che è dretto. Qualcuno per un team che non sono sgiò, se ti da se non ti da se non ti da se non ti interesant që është ekziston që kjo shpërkutja tepër e madhe mes kombit shqiptar dhe pasurive kombit shqiptar që i kemë. Jemi kombit që ka ma ndoshta ma shumë për pasurive në Evropë, qoftë nga pasurit natyrore, qoftë ato minerale, ndërsa jemi shteti apo kombi më i varfën ekonomikisht tash. Dhe me tonë po ta shikojmë Kosovën, jemi në vendin e fundit për nga Latvi, mas kesti, në ka ikë Moldavia, të gjësë shumë. Dhe jemi, po ashtu shteti në papunësi më të madhe në Evropë, aty në ka ikë Bosna, të gjësë shumë. Dhe është kjo qështje që duhet të adresohet, sepse po ndodhë kjo shpërputje. A jemi na ma pak të meqëm se tjetë, a jemi ma të manipulum se tjetë, apo që ka po ndodhë që shqiptarët nuk po mund të bëjnë një vizion të përbashkët të ndërtimit të kombit tonë. Dhe këto e shtyrë devizare dëndosje, dhe unë i tash sërbë dhe kërë të akumë dhe me shushatën e profesionistët, edhe në shushatën Vatra, dhe e temi gjithmonë në Kosovë në Shqipëri. Projekt i bashkimit kontarë nuk është vetëm një projekt emocional, ku na e kemi në zemër dhe të vëllë në bërë, është projekt politik, por është edhe më shumë projekt ekonomik, i cili duhet për dhe që se dëshirojmë të kemi pace në Balkan, në që se dëshirojmë që shqiptarët të jenë kom stabil, dhe si til, të jenë në konkurencë me kombet e tjera pra me një ekonomi të zhvillu. Kjo që për e shtyjnë lëvizjave të vendosin, nuk e kemi shpik, që tha dhe Albini, këto koncepte nuk kemi shpik na, në një konferencë të kësaj Albanian Neighborhood që organizu në Tiran, financuar nga bashkia e Tiranës, në konferencë në këshin qitë uj, dy, tri lojat ureve ishen një prej Italijës San Pellegrino, Pietra Kotriki e Greqis, edhe ish Ivi të tri lojët ujnave dhe natyresht pytja shtrohet nga telefona mobil nuk provoj, por i kemë 25 produs të ujt dhe asë një unat mos jetë aty, kur e dim që këto koncepte mas pari nga shtu shtetë bashkuarat Amerikës, nga këto shtetë evropiane, pra në nevojitet pak edhe një nacionalizm ekonomik që e shumë që të mendojnë pak se si në silën një me tonë të kapitalizmin produksu për të një në tek kombi shqiptarë, që të kemi zhvillime dhe edhe njëtë. Oshtë interesant që këto që i dëgjuat ka janë thonë në vitin 2010-2011 dhe ndoshta për herë parë se unë e kumë pa këtë film atëherë në fillim, por tash kur po e shë, po thonë prap mire pas kim pasë. Ajo nuk do me thonë që i mjetë nëjë parë knacije me thonë ku që dhja pas këm qëllu, po pak edhe në bënd piklumë se dhja pas këm qëllu në ato analizat tona ndoshta negative në lidhje me negocionë. Sepse kur i tham nga qeverisë mos shkoni negociata, sepse do të përfundoni tek autonomia e Serbëve nga Kosovës, ata neve na thonin, jo jo, ne me këto negociata do të njehë Serbia, u kryjë, na po shkojmë, dhe në vend se të na njehë Serbia dhe të androj kushtetutën e saj, fakt, na po e njohim autonominë e Serbëve brenda Kosovës dhe po e të shkojmë kushtetutën të të. Dhe kjo po vazhdojmë me kompromise të vazhdushme, dhe përvesha saj, këtë ato që ka e tham edhe për PTT-n. Nuk e dhja e keni pasë, sepse shpesht në tojnë pëse jeni kundër privatizimit, sepse me këtë model përfundojmë të një kompani e cila po e dhjem postën, kër jena shku mi pa, i kena shku aktivistat në Hamburg. Ta shofim atje, atje ishtë një shumë shpi që bish mi pa në Kosovë, pa shumë a shumë shpi atë maja se ajo, nuk ishte asë njeri, aty nuk përgjizit dhe zëton ka qipë të kompani Phantom, me këta vetë po e dhjem me të korupcionit. Dhe ajo e fundi që përdu me thonë, në cilësojnë, është interesant përdu me thonë në Amerikë, këtë që ka di me, e kom su këtu në Amerikë. Jem shkullu në Amerikë dhe konceptet e demokracisë dhe vendosja i mësën në shtetës i Amerika. Është interesant që shumë dojnë me në asurgu me në asurgu si anti-amerikanë, sepse ndoshta kemi pas guzimin që t'i kundër vijemi një ambasadori dhe t'i thonë që kur vjen aty dhe me SMS-a nga e zgjellë prezidentin dhe nga e qëtën zarë, ajo është e pa pranushme për nere, sepse ju na i kini mësur të sene që nuk duhet të pranu. Fjorini, cili po qëndrana t'jem fund,
ju thot gjithë dhe këtë po e përfundoj, po të mos ishte Rosa Parks dhe Civil Rights Movement në Amerikë, sot Obama nuk do ishte prezident. Përveç që nuk do ishte prezident, të Fiorini asme një qesh me ujës kishpi boatë dhe racat të kjera, po Civil Rights Movement ishte ajo që e soli Amerikën që do shta ta kemi një prezident Amerikan. Sot në Kosovë me këtë marveshën që është kriju, unë jëmë shqiptarë, edhe jëmë prej Mitrovicës me Fiorini, unë e sot me marveshën nuk mund dojmë komandant i policisët, veç pëse jëmë linë shqiptarë. Dhe që se shkojnë në një gjyq me një sërb, sërbi ka të drejtë që të kërkojnë që gjykoci të jetë sërb. Dhe une që jam shqiptar, veç prej faktit që jam linë shqiptar, nuk mund të jem gjykatës në gjykatën apelit dhe nuk mund të kontestoj të. Dhe kjo në ditën e sotme është racist. Kur dikush mund të jetësën moralisht vetëm se jam linë shqiptar, atër pratë arsye kjo është e pak pranushme për neve dhe do të luftojnë dhe në fond, nuk do të ndryshojnë fjallet, do të vazhdojmë të protestojmë, dikush të e vishë mështë i kështë gjuj që ata patizionë, anë është ta më mirë i shkonë puna, por natërësht, në fakt, po të mos ishte vendoseve, po të mos ishin këto, atër si do të ishte Kosova. Në një takim të fundit me këtë zaren sekretarën e shtetit, që i është zaren si rikë e këbërgët, në tha krejt-krejt që ata patizionë, që i pizunit, ta shpovëla, me au pasbo dikush të Amerikës, ato që ka në habo Serbia neve, asy pati zona s'kishe gjujt, pati zona. Qka kishe gjujt nuk e di, po pati zona nuk e di. Dhe s'po pretendoj që nga i në Amerike do t'mu shty me kon, ashtu i kusheshon, po pak dignitet në kimin e vetës po përkuj, dhe pa mërë menja që qështë ka dhe në vini, jemi në rikë e sipër, dhe pa mërë menja që përgjurja në vjen shmejnë. Para se të marit pytjen që se keni, Visori nuk e përmendi, ajo, e për muzikën që Lojën Nushi dhe të pranuar që të këndaj pa sunte, falenderojnë, nuk e dhja është do është atje, po, e të në apri.